do të dëmtoj Edi Ramën, i cili është një provokator i njohur i tensioneve në prag zgjedhjeve. Ishte ai organizatori i atentatit në Kavaj me disa të plagosur në zgjedhjet e fundit të 25 prillit. Nuk besoj se e keni harruar. Ishte ai provokatori i ngjarjes kriminale në Elbasan dhe as si diskutim, gjithë qytetarët e kanë kuptuar që për të shpëtuar me një njëri të marrë, ka vetëm një lash dhe një rrugë, është pjesëmarrje, pjesëmarrje dhe vetëm pjesëmarrje. Dhe unë i ftoj të gjithë sot të përshëndesim kryetarin e arshëm Bashkisë Tiranës, Belind Këlliçin, i cili ka bërë një fushat të jashtëzakonshme, një fushat shumë pozitive, një fushat shumë transparente. Ju e keni ndjekur vetë live në gjithë takimet në kryeqytet për t'u kthyer Bashkinë e Tiranës të gjithë qytetarëve të Tiranës. Zoti Meta, nëse Rama po përdor policinë dhe arrestimet për denoncimet për blerje votash ndaj opozitës, opozita çfarë do të bëjë në rastet kur ka denoncime për blerje votash për favor të Partisë Socialiste? Tsunami opozitar nuk ndalet kudo, po dokumentohet çdo krim zgjedhor, të gjithë do të përgjigjen dhe ju e dini shumë mirë se si i përdor Edi Rama, edhe bashkëpunëtorët e tij më të afërt dhe gjysmën e qeverisë e kanë burg, gjysmën tjetër janë gati për t'i bashkuar shokëve, për arsye sepse ky i përdor, u imponon të shkeli në ligjet dhe pastaj përpiqet të zgjas sa të ketë mundësi pushtetin e tij, sepse është i tmerruar nga vota e lirë, është i tmerruar nga llogaridhënia dhe ajo po troket edhe 48 tetor. Zoti Meta, një javë më parë është arrestuar një person në Tiranë i cili akuzohet se ka tenton të preshëtbente të votat për koalicionin Bashk Fitojmë. Tani iskenimet, të lutem, të lutem. Të lutem, së pari këto janë të gjitha iskenime të policisë të Bledit Çuçit, që ju e dini se çfarë varësie të tmerrshme ka nga Edi Rama. Së dyti, ju e dini që Edi Rama po i blen ose përpiqet të blej vota të hapur kudo ku shkon, duke shpërdoruar në mënyrë më kriminale, në kundërshtim me krimin zgjedhor, pozitën e tij si kryeministër i të gjithë shqiptarëve. Streti ju shikoni, edhe tani keni asfalt elektoral që hidhet aty nga një fabrikë e paligjshme asfaltit. Edi Tirana ka 2 muaj që hidhet asfalt pas një tabelë, pas një transparencë. Të lutem, një kalzim, zoti Meta. Të lutem, të lutem. Ne të lutem, ne të lutem. Të lutem, të lutem. Tani të lutem. Të lutem. Të gjithë e dinë se kush përpiqet të blej votat. Ne i kemi dokumentuar, kemi bërë të gjitha veprimet tona përpara institucioneve të drejtësisë, të cilat gjithmonë flenë kur bëhet fjala për kandidatët e Partisë Socialiste. Të gjitha inskenimet që bëhen ndaj opozitës janë tmerri i tsunamit mbar popullor e mbar qytetar, i cili është i pandalshëm. Shqipëria ditën e diel ndahet me këtë regjim monist në pushtetin vendor dhe shumë shpejt ndahet edhe me kreun e kësaj bande uzurpatore. Do të ndahet, do të ndahet, do të ndahet, do të ndahet. Do të ndahet, do të ndahet, do të ndahet. Edhe ju do shpëtoni. Do jeni media të lira. Do jeni media të lira, edhe ju do shpëtoni. Do shpëtoni. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.